Ujrat e zeza në zonën e Ishkënetës në Durrës kanë dalë në sipërfaqe duke rrezikuar shëndetin e banorëve. Situata paraqitet më problematike kur ka rreshje, pasi sipas banorëve ujrat e zeza depërtojnë brenda nëpër banesa. Panorama që ofrohet pranë këtij bloku banimi në zonën e Ishkënetës në Durrës dhe ujrat e zeza që kanë dalë në sipërfaqe rrezikojnë tashmë shëndetin e vet banorëve. Ujrat e zeza mbushen kanalet këtu, sot është diell, që është kështu se po të jetë shi, një vesë shi, mbushet aty, edhe fëmijë deri këtu, mbushen fëmijë ti me puçra. Edhe po të shokoni mas muri shtëpisë time mas avllis, është një gjysmë metër me ujrat e zeza. Ne kërkojmë ndihmë nga shteti, paktën të ishin mbyllur këto 2-3 rrugica, 3 kanale, të as fokon një gjë tjetër. Po më spore fëmijë, që banjo, kanalet e banjës. Edhe këto edhe atje bie erë, sa nuk qëndron.